Largimet përkohshme nga puna, orë të shkurtuara, pushimet papaguara dhe një ardhmë e panjohur lidhur me vendin e punës. Që kur pandemia e koronavirusit goditi Shtetet e Bashkuara, mbi 40 milion amerikanë kanë aplikuar për pagesën e papunësisë. Por disa kanë përfituar nga kriza. Tashmë prej mesit muajit mars, një nga kompanitë më të mëdha të shitjes me paketë në internet Amazon bëri të ditura planet për të punësuar 100 mijë punonjës të rinj. Shumë bizneset të tjera janë në kërkim të shoferëve për shpërndarje dhe dyqanet ushqimore kanë nevojë të vazhdueshme për punëtorë. Kemi arritur një situatë ku të gjithë blejnë në internet dhe mendoj se me siguri kjo gjë do të vazhdojë. Nuk mendoj se njerëzit do të duan me ngutë të dalin nëpër dyqane. Ata janë mësuar me lehtësinë që të ofron blerja në internet. Ndaj mendoj se tregtia elektronike do të vazhdojë të rritet, që do të thotë më shumë vende pune për këtë lloj industrie. Ekspertët thonë se kur pandemia të marrë fund, do të rritet gjithashtu në mënyrë dramatike kërkesa për punonjës mjekësie, pasi gjithnjë e më shumë kompanitë private do të duan të kenë një mjek dhe disa madje janë duke krijuar departamente mjekësie. Rritja e kërkesës parashikohet gjithashtu për shërbimet e pastrimit. Rritja e vëllimit të transaksioneve në internet dhe punës nga shtëpia do të çojnë nevojën për më shumë specialistë kompjuterash e të teknologjisë së përparuar. Sipas Paul McDonald, drejtori ekzekutiv i një kompanie të madhe menaxhimi, Robert Half, do të ketë kërkesë gjithnjë më të lartë për aftësitë të tilla, si kodimi, analizimi të dhënave, si dhe njohurit në sferën e tregtisë elektronike e bankare. Technical support that goes along with that in those individuals. Mbështetja teknike që shkon së bashku me fuqinë punëtore që punon nga shtëpia, mbrojtja të dhënave, më shumë vlerë në fushën e sigurisë, në sistemin bankar. Ne kemi parë kërkesë për përpunuesit e kredive me hipoteka apo thjesht kredive, por ndërkohë interesat janë të ulta dhe ka ende nevojë për rifinancim të kredive. Pasi krizat marrë fund, rutina e imponuar nga pandemia do të ndikojë gjithashtu në tregun e punës. Sipas ulumtimit kryer nga kompania Gallup, rreth 60% e amerikanëve kanë punuar nga shtëpia gjatë pandemisë dhe rreth gjysma e tyre do të donin të vazhdonin kështu edhe pas krizës. New avenues for people who need that type of flexibility, so people. Këto janë avantazhe të reja për njerëzit që kanë nevojë për këtë lloj fleksibiliteti. Ata me fëmijë të vegjël, personat me aftësi të kufizuara apo sëmundje kronike. Këta njerëz, të cilët janë përpjekur të gjejnë hapësira më elastike për një kohë të gjatë dhe janë përplasur me punëdhënësit e tyre që i kanë rezistuar kësaj ideje. Dhe tani, ashtu befasisht përballë një pandemie, kuptojnë se mbase mund ta bëjnë një gjë të tillë. Puna në distancë apo puna nga shtëpia mund të jetë e dobishme jo vetëm për punonjësit, por edhe për punëdhënësit, thonë ekspertët. Në këtë rast, tregu i punës do të hynte së shpejti në një fazë të vërtet globalizimi. If you have remote workforce. Nëse keni një fuqi punëtore që punon nga shtëpia, kjo krijon mundësi për ju që të rekrutoni njerëz kudo që ata janë. Nuk jeni më të kufizuar për gjeografisë. Mund ta keni qendrën në qytetin e New Yorkut dhe ti keni punëtorët në qytetin e Kansasit. Për miliona njerëz në mbar botën, u deshën disa muaj për të shkrirë në një ide në një zyre, klase apo shtëpie. Dhe për shumë prej tyre, mund të vazhdojë të qëndrojë kështu.